Kryeministri Edi Rama dhe kryebashkiaku Erjon Veliaj kanë inauguruar rehabilitimin e dy rrugëve në kryeqytet, ato fshatit Kasall dhe ato të Çekrezit. Në fjalën e tij, kreu i socialistëve ka theksuar votën e 25 qershorit si mundësi për ta vazhduar investimet, por dhe zbatimin e vetingut. Zgjedhja e 25 qershorit ka rëndësi themelore për të vendosur të të vazhdojmë të ndërtojmë shpinë për bashkët, apo do të përjetoj një tjetër prishje themelesh nga e para. Do të vazhdojmë rrugën që kemi nisur për bështet, me punë dhe me miqënje, apo do të kthehemi mbrapa në të vetmen rrugë ku di të eci partia e Lulit. Në rrugën e rënimit të vazhdueshëm dhe të gërhitjes së vazhdueshme. Në rrugët e rehabilituara nuk ka pasur ndërhyrje prej 26 vitesh, ndaj Rama dhe njëherë ka theksuar se në 25 qershor do të votohet për të vazhduar ndërtimin e shtëpisë së përbashkët.